Zotit më fal, i shoqi i mori jetën duke e masakruar, publikohet postimi 23 vjeçares shqiptare për të bijën dhe amaneti fundit. Elena Linj, 23 vjeçare shqiptare të cilës bashkëshorti i mori jetën, ka shkruar një amanet të fundit për të voglën e saj, Llukumja e vogël, Zotit më fal. Ngjarja ndodhi në Amerikë ku Elena Linj ishte larguar për një jetë më të mirë pasi kishte fituar lotarinë amerikane. Pas martesës ajo kishte sjellë në jetë një vajzë e cila është 11 muajshe, por tani do t'i duhet të rritet jetime. Familja Elenës ka hapur dyert e mortit, ndërsa presin trupin e saj të prehet në atë. Gjithashtu, prindrit e Elenës kërkojnë që të fitojnë të drejtën për të rritur vajzën e vogël të mbetur tashmë jetime. Ndërkohë, të afërm të saj në një postim në GoFundMe kërkojnë ndihmë që trupi i saj të kthehet në atë. Ajo humbi jetën brenda 24 orëve pasi ishte shtruar në reanimacion pasi kishte marrë dëmtime të shumta nga bashkëshorti në trupin e saj, të cilat i kanë shkaktuar vdekjen 23 vjeçares.